diskutu këtë bisedë, ka ka vazhdu bisedë. Gro për vëmendje dhe për fitu lekët. Për opinionin tem? Njerëz delirant. Duhet vrasin? Ky që ta ka shaj karrierë fillim. Kanë majt shokët nga mbrapa. Kanë fut grup ke qenë i funit ti treshi. Ja pa Ti s'kishe asnjë gjë, ta kanë dhënë gjithçka ato. Po, gjithçka. Edhe gjitha Po, ka thënë ai gjitha. I ka thënë ky. Ofendimet i ka bë ai. Po një sekond. Ta ka ul ai karrierën, jo. Po një sekond pra, jo ti jo. Jo ti, jo, jo ti, ai. Ai zbatla. Ai ka bërë ai që e ke ti shok. Ai ka bërë atë gjë. Ai që leti sot me të fuqi me tha. West Side, West Side, dhe s'di këngë West Side Family. Ai që donte vëmendjen e Landit. Në rregull. Edhe rrinte aty në këmbë. Ja bën rregull. Me marr votat e tuaja. Që ta thotë aty, unë du votat e tuaja. Po pa ti marri votën e mia. Unë ja jap me qejf. Unë ja jap me qejf, po dëgjoj pra, dëgjoj, dëgjoj. Që do me i marr votat e mia. Nëse ky ka thënë atë gjë. Ka pretendu ky me marr votat e mia. O Gert, o Gert. Nëse atë gjë që thot ky, që e ke thënë ti, është opinioni i atij. Faleminderit. S'kam ç'ti bëj opinionit atij unë. Kurse ty po të them një. Nga opinionet e mia preket. Dëgjoj pra, ja ta them unë. Unë e bëj kur dua. Po e di pse mor, dëgjoje, se ka argument, dëgjoje. Marrë argumente, marrë argumente. Ai është opinioni i atij. Nuk kam ç'ti bëj opinionit atij se zihem 10 vjet nuk ja ndryshoj dot mendjen, atë mendje ka. Faleminderit. Kurse ti je hipokrit, sepse ti thua West Side Family, ti ti thua grup legjendar, i di gjithë këngët, jeni super. Jo gjithë këngët, i di disa këngë. Po ato këngët më të mira i di, po, se unë di shumë që i di. Disa këngë pra thash, po këngët më të mira di pra, se di ato që s'janë. Po se mohoj. Po e bëm rregull, këtë po them. Ti i di gjitha këto. E kupton, ke dhënë vlerësimet e tua, faleminderit shumë. Dhe po them, je hipokrit se momentin që vjen Landi këtu brenda, ti e disrespektove. Jo, njeri që ka pas fatin me jo, pra. me te, njeri Pa, si lloj disrespekti. Ky këtu, e pas ka poshtru karrierën time, po kur erdhi ai, opinion për big. Ne i kështu valla, Për të bë furçën, për të marrë vota. Për të bë furçën dhe për të marrë vota, kaq. Ky ky është ndryshimi jo. Për të marrë vota. Ndryshimi jo. S'kam ul Landin, në asnjë moment. Landi s'e kam ul me asnjë moment. Po, po, disrespektove, më shumë. U thirra atyre, jo Landit. Edhe, u thirra aty, jo Landit. Po si thirra aty? Edhe ti, ti po të kishe respekt. Ti thoshe Landin e gjoj. Po të kishe respekt për kohën tate me Landin, mu m'kishe injoru. Ti ke dash debat. Po jo pra. Ti ke dash debat. Nuk ti ke dash debat. Nuk të injorova. Qofse ti mos më injoroje. Veten tënde. Ah, ti do debat pra do situatë. Po çfarë preferoje situatën para para respektit që ke për shokun. Preferove situatën para respektit që ke për shokun dhe sa po e the në tate. Doja të flija të vazhdoje. Nuk preferoje të respektoje shokun dhe momentin tat. Doje debat, doje prime. Çfarë debat doje? Prime pra. Doje që ajo ditë prime. Doje debat dhe tashi sa the. Reagova Kastile ziri paftyrësinë tate. E kishe me një ke debati me mu. E kishe me një ke debati me mu. Se sa të respektoje kohën e shokut tat.